duke treguar portretin e lirisë, tregon në fakt atë që ndikoi në dënimin e saj të parë, që ishte raporti i Nakos Pirus me Enver Hoxhën. Duke sigur e kishte qenë kritizeri më i madh i Enver Hoxhës, që në mbledhjet e para kishte kritikuar dhe sistemin që po kthehej në një sistem terrorist. Po, në Berat, mund të them që ishte nga kryesorët, domethënë që ka kritikuar dhe nga më të ashprit, që kritikoi mënyrën se si ishte drejtuar Partia Komuniste gjatë luftës dhe politika terroriste, të cilën edhe Hoxha e pranon, që kanë qenë të tilla në plenum në Beratit. Po ka pasur edhe të tjerë që kanë qenë paq të ashpër, kurse për shembull Sefula Malçova. Pastaj më vonë në konfliktin me Jugosllavët, para se të ndodhte prishja, kur Jugosllavët ishin miqtë e mdhenjtë të regjimit Tiranës, Nakos Piro ishte kryesori i atyre që u përplasën me Jugosllavët për çështjet e ekonomisë, se ky drejtonte Komisionin e Planit të Shtetit. Liria është afër asaj që ndodh, por nuk është aktore kryesore. Jo, nuk është aktore kryesore, ajo është kështu si kandidat e biros politike, por që si më tepër si e thirrur, do të thënë Liri Belishova dhe disa të tjerë. Po, do me Mehmet Shehu, Fatil Paçrami gjithashtu. Kurse nga figurat kryesore ishte Nakos Piro në atë kohë. Liri Belishova ende ishte bërë e tillë. Edhe ishte vetëm 21-22 vjeç. Kur pyetet që pse pranoi mbasi u hoq një herë pas vdekjes së Nakos, mbasi u hoq nga gjithë skena politike, pse pranoi të rikthehej, ajo thotë që nuk kisha rrugë tjetër. Që në intervista të tjera ajo nuk e ka thënë kaq hapur që e pranoi se s'kishte rrugë tjetër. Nuk e di, mua kështu më ka thënë gjatë bisedave të fundit që kemi pasur në vitin 2017. Dhe po kështu edhe i biri Petriti më ka treguar për bisedat që kanë pasur në internim dhe që ai ka bërë të njëjtën pyetje. Pra ajo e kishte ndjer frikën. Ajo kishte parë një gjë, domethënë të tmerrshme, një humner përpara vetes, domethënë. Dhe në momentin që rihabilitohet dhe që e lartësojnë si heroin, nuk e di se çfarë ka menduar tamam, se edhe vet Liria thot prapë në një nga pjesët e fundit që mjaft herë binim veten. Gjëra që i mendojmë tani, i pandehim si kur i kemi menduar edhe dikur. Kjo është, më thëmë, më duket mjaftë e sinqertë në këtë që thotë. Edhe mjaftë e guximshme moralisht. Po, unë veç fjalëve të saj, unë shoh në një moment, sepse kam parë në këto arkivat, në arkivin e filmit, shumë dokumentar ku del ajo, mbasi është kthyer në pushtet. Më thënë, me disë viteve, më thënë, fundi viteve 40, deri në, ose 50, deri në 60-ën ku, në prag të rënjes së dytë të saj. Dhe aty është një ceremoni e varrimit të atyre që u quajnë dëshmorë të Komitetit Qendror. Dhe ndër këta është dhe Nakos Piro. Dhe në korteun që shkon, po dhe kur kalon arkivoli i tij duket në plan të parë është Liria disa herë dhe ngjan si e huaj në atë mjedis ku ndodhet. Nako varrose dhe zhvarrose disa herë, sipas interesave të propagandës në momente të caktuara. Dhe sipas kthesave të ndryshme që merrte regjimi, goditje të herpashershme që ka ndodhur dhe rishikime të historisë në funksion të këtyre goditjeve. Gjithë këto uljengritje, varrime dhe zhvarrime të trupit të tij duke si kuregjimi ishte të mersisht naiv që të mos kupton të saj që gjdo 10 vite ndryshon të qasje ndaj të vdekurve. Nuk të ta qoja naiv, punë është që si e pëtë logari askujt për këto gjëra. Dhe Enver Hoxha dhe të tjerët që ishin për rreth ti, mendoni që nuk do ti, nuk jepnin, në fakt në atë kohë nuk jepnin logari askujt. Kështu që mund të bënin çfarë të donin. Si që ndodhë të 1984 e Orwellit që i ndryshojnë her pasere, dhe më tonë tekstet e historisë, heq një gjë tjetër, kjo ndodhë të me varë. Pas rënjës